Bën një gjë të tillë? Po ndajna pak në shtatë organizatës studentore të përmendet që janë, të thonë, jo vetëm të politizuara, por janë partijake. Nga si Orka janë aty mundu që 5 vitet e fundet që punon Orka me ngrit një vedije të aktivizmit studentor brenda Universitetit Prishtinës dhe universitetet e tjera publike, e cila nuk është partijake, e cila është burimore nga vetë studentet edhe të cilët reagojnë për çështje studentore, po edhe për çështje universitare, të cilat ndikojnë në rritjen e cilësisë së arsimit. Do më thonë, na kemi, ndoshta, pajtohemi në disa rase me organizatat studentore, po në fund të ditës ato përfaqësojnë interesat të grupeve të tëne, edhe, si që e thatë, reagojnë si pas shefave të tëne. Një ndër organizatat më të zëshme ka qenë SKV-ja.